Jo se ti i ri, e thash mos e ki edhe naj motra naj vëlla ma të madh kështu. Po. Djema, keni edhe naj punë tjetër që bëni përveç TikTokut? Po, shisim kerre të dy. Bravo. Po menej, krejt që kjo farë euforia që ty në kerrë që importohen prej Koresë, ka ardhë ekskluziv prej meje, se kur na kena hi në market, njerëzit në konë të shit më shefta, dhe shit që në kerre prej Koresë si me shit drogë. Po, dhe si mos tu mos ka zu pi kohë, tash të çka po, shit më. Ku te Korea është janë cap. Na kena pas audiencën, edhe masanej e kena suportu që të farë tregu, dhe kena startu me shit vet, edhe ja kena pohërin shumë. Që kjo është njëna prej punëve që e bojna të dy. Po. Të nditën. Unë jem gjenerata e tretë i një familjes që punon me kerre. Që punojnë me kerre, po. Kena ngjyros kerre gjithë. Limor që thë, po. Limor, bab gjyshe, baba. Ku çfarë zanoti Unë jam gjenerata e tretë, për jashtë, në për Amerika, në për kësi, se s'ka hiç, që që kaq një grith me konë, këtë të ndrojnë. Këtë krillën të ndrojnë për një grith. Po. Kush është limor, në për Amerika, në për Kanada, në për si Australia, në për si vene. Prejnë pare. E vërtet është. Edhe një peripeci që e kena familja jonë, unë, po thëm, jam gjenerata e tretë hastret. Babgjyshi hastret, baba dhe në. Që. Na shta s'ka ndodhë kjo. Ju de? Këtë ka një. Këtë ka një, jo. I shkon interesant edhe emrat një pos njëjtë. Babgjyshi, babi, katragjyshi, stërgjyshi kam pos njëjtë, unë e kum. Qysh i kanë? Raif, Mehmet, jo, Mehmet Raif, Mehmet Raif, Laurent. Pas kanë. Është interesant. Po ka dashur me vazhdu bre. I shkon interesant. Ja se sa ju ka sa kom babgjyshi gjallë në kum Ti të kish dal, ti të kish rron Raif, apo? Po, ja. Se i fundit ke Mehmet. Ja, Raif ja, i fundit. Mehmet. Tani Mehmet. Po mundet me ndru, 7 euro kushton me ndru. Sa 7 euro është apo me ditë dëshmitar. Nëse të kamet më raf fort apo. Plot po ndryshin. Këto emrin shkurta e kishin ndalu. Në Kosovë. Po e kanë ndalu se tu kompleksu. Unë i kam një dy shoqe, ka 1.82 janë, emrin shkurt. I pas ke mot. A po mërësh? Se krevetin e kam dy, vetë si kas me. Pasha, zotin. A i ke? Je shku me ndru emrin komun. Mas luftës në shkeshin me ndru emrin komun, ka thonë mo shkurt, nuk ka shansë, edhe një emër tjetër është. Dy janë në Kosovë, nalume. A i ke Janë të varë. A, dy dëshmitar me pas, që po thu ti 12 euro, as disa ish, me ndru. Jo, 7 euro. E, u rrit, u rrit, që tash janë rrit çmimet. Ti e të thotë, ju hip nofta. Si jam ai. A mendoni se keni konkurrencë? Po mërë që shja, na realisht na jena ma dëptit në industrinë tonë. Krejt ata që bojnë janë ma të mirë se na. Ja, tash mos të bëj që ka shumë Ja, më po, Vish ku? Unë jam shumë i dobët. Edhe ka klikim ma shumë, ish ku ti në zonë, no, no. Na shtatë mirë jam, i s'kena mi botu.